Çështjen e pastërtisë së figurave e ngriti sot në Shkodër edhe ambasadori britanik në Shqipëri Fraser Wilson, i cili i shprehu shqetësim në lidhje me atë që ai e quajti mungesë të vëmendjes së qeverisë shqiptare ndaj vërejtjeve të ndërkombëtarëve mbi ligjin e lustracionit. Ambasadori Wilson u shpreh me nota kritike edhe ndaj ecurisë së reformës në sistemin gjyqësor, si dhe vonesat në përgatitjen e zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Komentet e tij ambasadori i bëri sot në një diskutim në Universitetin e Shkodrës dhe korrespondenti ynë Pullum Sulo do të cilë olësi nga këtë diskutim. Gjatë një takimi të zhvilluar në Universitetin e Shkodrës në kuadër të projektit Forcimi i rrjetit të qendrave të informimit mbi bashkimin evropian në qytetet universitare të Shqipërisë, ambasadori Wilson i Mbretërisë së Bashkuar në Shqipëri tha se viti 2009 do të jetë mjaft i rëndësishëm për proceset integruese të Shqipërisë dhe se është detyrë çdo kujt që të sigurohet se po ndërmerren veprimet e duhura që ky vit të mos kthehet në një mundësi të humbur për Shqipërinë. Ambasadori i Mbretërisë së Bashkuara u ndal gjatë në ligjin mbi pastërtinë e figurave, duke u shprehur me shqetësim ndikimet negative që mund të ketë ky ligj në proceset e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Many, including the European Union, have expressed concerns over the constitutionality of the law. Shumë vende, duke përfshirë edhe Bashkimin Evropian, ka shprehur shqetësime për kushtetueshmërinë e ligjit, ndërkohë që ligji është apeluar në gjykatën kushtetuese. Fatkeqësisht, tha ai, deri tani qeveria nuk duket të ketë patur në vëmendje shqetësimet e Bashkimit Evropian dhe të tjerëve vendasve dhe ndërkombëtarve për sa i përket ligjit për pastërtinë e figurave. The consequences of this issue for Albania's further EU integration are worrying. Pasojat e kësaj çështje për integrimin e mëtejshëm të Shqipërisë në Bashkimin Evropian janë shqetësuese, ku Shqipëria ka shpallur synimin e saj për të aplikuar për statusin e vendit kandidat. Mbetet për të parë nëse zbatimi i ligjit do të pezullohet derisa gjykata kushtetuese të shprehet për ligjin. Ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar në Shqipëri shprehu gjithashtu shqetësimin e tij edhe në lidhje me ecurinë e reformës në gjyqësor, reformë kjo që sipas tij është thelbësore për procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Judicial reform has not yet been completed. Reforma në gjyqësor, tha ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar, nuk është kompletuar akoma dhe janë të pakta premisat që kjo të ndodhë përpara zgjedhjeve. Raporti i progresit i Komisionit Evropian i vitit 2008 e bën të qartë, tha ai, se procedurat e gjyqësorit kanë mbetur të ngadalta dhe nuk ka transparencë. Judicial reform is crucial to Albania's integration progress. Ambasadori Wilson tha se reforma gjyqësorit është thelbësore për procesin e integrimit të Shqipërisë. Masat si ligji i ri për pastërtinë e figurave kërcënojnë pavarësinë e gjyqësorit dhe organit të akuzës. Mbeten për të korrigjuar dhe shumë elemente të tjera të reformës në gjyqësor për ta bërë sistemin e drejtësisë më të ndershëm dhe transparent. Në takimin e zhvilluar në mjedisit e Universitetit të Shkodrës, ambasadori Wilson u ndal dhe në procesin e përgatitjes së zgjedhjeve të 28 qershorit, për proces ky i cili sipas tij fatkeqësisht është i vonuar. Komisioni i ri qendror i zgjedhjeve, tha ai, nuk u formua brenda afateve të përcaktuara kohore, ndërkohë që ka patur vonesa edhe në procesin e lëshimit të letër njoftimeve të reja. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo.